أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن خير الكتاب كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد. Vazhdojmë me pikën e 7 të ndërmjetësimit të shefatit në ditën e kiametit, ditën e gjykimit. Pika 7 është shefati, ndërmjetësimi i Kur'anit të madhrushëm. Allah subhanu wa ta'ala prej mëshirës së ti, prej rahmetit të ti, e ka mundësu rabëve të ti që Kur'ani me ndërmjetësu për ata ditën e kiametit. Do të shohim qysh Kur'ani me ndërmjetësu. Se deri tash këto pika, çka kena pas? Kush ka ndërmjetësu? Ka ndërmjetësu krijesat. Muhamedi a.s. i pare, pastaj pejgamber tjerë, pastaj melaiket, pastaj dëshmorët, pastaj njerëz të mirë, besimtarë të sinqerë, devotshëm, të cilët shpëtojnë, e pasta, e gjashta fëmija të vegjel cilët kanë vdekë për prindët e tyre, edhe e shtata Kurani. Pra këto gjasht parat po i shohim krijesa. A ne dim se Kurani është fjala e Allahut e të folurit e Allah subhanu wa ta'ala është vetija e ti. Pra që është Kurani me ndërmjetësu? Jo Kurani, për duhet të kuptot se vapi shpërblimi ledzimit të Kuranit, edhe jo vetëm thjesht vetëm ledzimi, por edhe praktikimi, puna me atë lexim të cilën e bën të Kur'anit. Bile Allah subhanu wa ta'ala edhe shtes, nderim e respekt ju jep shtes, jo vetëm me dërmesu me shpëtu, por edhe ngrit në deregje matë nalta ata të cilët janë të lidhur, kanë qenë të lidhur në të vërtet në dunja me Kur'an. Pra, s'ka dyshim se Allah azze ve gjellë e ka bo Kur'ani lidhe të fort mes njeriut edhe sirat mustaqim, rrugës e drejt. Një litar i fort, i cili nuk shkëputet. Nëse kapësh për këtë litar, për fjallën Allah subhanu wa ta'ala, shumë të sigurt kamet pru derit e shpërblimi madhështori Allah subhanu wa ta'ala. E do t'i shohim në ajete për vlerën përgjithësi të leximit të Kur'anit, pastaj për vlerën e disa sureve të posaçme edhe disa ajeteve të caktuara, prej të cilave përfiton njeriu kur t'i lexon ato. Mirë po, duhet ta kem të qartë se nuk është thjesht kërkesa ajo që ka e lyp Allah azza wa xhel vetëm me lexu Kur'anin, por me e mendu Kur'anin. Allah thot, e felaj të debberu në Kur'an. A nuk po analizujnë Kur'anin, a nuk po mendojnë për Kur'anin. Jo veç thjesht lecim, për këtë shkak, Abdullah ibn Amrit, ja ka ndalu i dërguar sallallahu alaihi wasallam me kry një khatme ma shpejt se 3 dit. Atëher, lecimi shpejt, po shkon në dam të kuptimit. A duhet të jetë e kundërta. Umeri radiallahu an ka bo një darkë të madhe, po i thret se thot një punë madhështore sot e kom përfundu.
Çka është ajo punë? E kam su për mësh surën Bakare. Për sa? Për 9 vjet. A s'ka pas aftësi e zotësi intelektuale, psikofizike, që ma shpejt me mësu, pa kur farë gjushimi ka pas. Ka qenë shumë me ndjepret. Në disa rase, ja ka parapri shpallës e ajeteve. I ka propozu diçka të dërguarit, sallallahu alaihi wasallam, e ka vërtetu, e ka konfirmuat propozim Kur'anin pastaj. Me shpallje. E pse pra një kohë e gjatë jo është dashtë, ka pas nevoj për një kohë, disa vjeqare, 9 vjetë për me mësu surën Bakare, për shkak se sahabet i dërguari sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam i ka mësu, që është të Abdullah ibn Mesudi, i mësojshim 10 ajete, mësojshim përmesh, i kuptojshim mirë, i zbatojshim, pas ta i kalyshim të 10 tjetër. Kjo është qëllimi i Kur'anit, edhe këtu është ajo, Allahu alem, nuk them se nuk ka shpërblim, pa kur farë dyshimit, por ai shpërblimi madhështor, ajo premia kryesore, është kur të punon me ato që ka e lexon, prej Kur'anit. Këtu është ai shpërblimi për cilën i dërguari Ali Sallatu Selam i cek në ajete, cilat edhe do t'i shohim. Për ndryshe, vetëm leximi i thjesht, pa e kuptu se çka po thu, nuk është si e thot, e dimat hadithin, men qara el Kur'an, kush lexon Kur'anin, lehu hasene, ka shpërblim, me hasenat bi ashri emthaliha, këto se vapion 11, la e kulu elif la mim harf, ولكن الف حرف لام حرف ميم حرف nuk po them se elif lam mim është nishkruan por elifi nishkruan lami nishkruan mimi nishkruan Ibn Taymija rahimahullah thot nuk është qëllimi e vetëm elifi edhe l-ja vetëm l-ja ka 10 shkronja ai kështu e ka kuptuar këtë hadith por thot qëllimi është te një fjalë për një fjalë që i dhe shpërblime se të kishte qenë për një shkronë dhe shpërblime Atër elif, e, l, f, elif kishe pas 30, lam, l, a, m, 30, bojnë 60, mim, m, i, m, edhe 30, bojnë 90. Por elif, lam, mim, po bojnë 30. Allah, alim, si do që të jetë, pra edhe vetë lecimi, është fjala me lecu në mushaf. Kishë përblim. Qoftë për një shkron, 10, qoftë për një fjallë, 10, si do që cila që të jetë, ka shpërblime të mëdhaja. Por me lexu, me e kuptu, edhe me e praktiku, që është qëllimi i shpalljes së librit, zbritjes së librit, që është qëllimi kryesor. Për ndryshe nuk ka logjikë, nuk ka kuptim. Pse me i shpall njerëzimit, Allah azza wa jalla libra, edhe para Kur'anit, nëse është thjesht vetëm me lexu, edhe mos me pas tjetër lidhje me Kur'an, thjesht vetëm një lexim plus, shumicën e raseve ndodh, jo sa është i gjallë, por për të vdekur me lexu. Kjo hala ma nuk ka logjikë. Jo. Nuk ka për kjo, nuk mund të paramendohet kjo. Allah po e shpall librin, po e dërgon pejgamberin për me usqaru njerëzimit atë libër. E ti shkon atë libër e lexon të vdekurit, çka ka nevojë për pejgamber e për libër atëherë. Kur për vdekur. Çka dush ti ban këtu në këtë dynjë, kur vdes, pastaj ta lexojni hatme, ta bëjni me vlut, ta bëjni qelimin, edhe ti pasrohesh. Ka logjikë kjo. Ka logjikë kjo. Edhe kjo mundohet ndokujt ja jep edhe një alibi në mendon një ide se mund të justifikohet ose mund të shpërblehet ose mund të përdor Kur'anin pasi që të vdes së e më gjallë që ka du bëjnë në dunja sepse pas ka mundësi pas ka një der që pas meje
Të afërmit ose kushdo që të jetë, i bën këto gjana, jasina, e khatme, e qelime, e mevluda, pasaj kalon dere dhe mevluda, 47-at, 40-at, 52-at, jasinat, 6 muaj, 1 vjet, hajde, oho, bile hypi naltune, gjithë këto, la ilaha illallah. E pëse atër po na ka dhënë ato dispozita Allah në Kur'an, për çfarë arsye? Bone këto, mos e bo ato, haja këto, mos e ha ato, Udhu bila, qka ka logika të kjo? Sikur, o lillaj me thelu l'ala, Allah t'i takon shambull ma i lartë. Sikur shambull mjekut jashkrun terapi, ku me ditë sa receta, sa barna, edhe t'ja lejtë që aty, kur dhesu ne i mërën ato receta edhe vjeni të vore mi lezoni. A për këtë shkak, këshku të mjekua? Kur vdesesh, pastaj me t'i lexu, vetëm emrat me t'i lexu, e plus ti nuk nin hiç. O ma ente bi musmimben fil kubur, ti nuk mund të japish ndëgjimin atyre cilët janë në vareza. Njeriu në varë nuk dëgjon. E për shkak pra, do t'a shojmë këtë në këto hadithe, kur ceken ato shpërblim, ato sevape, qëllimi është ai maksimumi, arrihet atëherë edhe vetëm atëherë nëse lexohet, kuptohet edhe punohet me Kur'an, jo ndryshe. Këto tri elemente. Me i lexu, me i kuptu, me i praktiku. Shumë më mirë është kush nuk kupton, kush nuk kupton edhe na kemi nevojë se nuk e kuptojmë krejt fjalët, edhe arabët nuk e kuptojnë krejt fjalët. Po, në bazë haditheve, tregon se çka ka dhënë pejgamberi selam, tregon se në sure të caktuar, në ajete të caktuara çka ka dhënë Allahu më thon, çfarë kuptimi e ka ajeti Xhexhes, fjala Xhexhes në ajet, edhe merr vesh kuptimin. Pra, për ju e mira smirës kishte me që, e lezon një faqe, ose një ajet, ose një faqe, jo ma te përse një faqe, fjallin Allahut, pastaj e lezon përkthimin e kuptimeve. Se fjala Allahut nuk përkthehet. Çka të lexosh tjetër gjuhë, ajo mu nuk është fjala e Allahut. Vetëm ajo në mushaf është fjala e Allahut. Ajo është fjala e përkthyesit. Atëherë çka ka qysh me emërtu, qysh me e thirr ato? Jo përkthimi i Kur'anit, por përkthimi i kuptimit të ajeteve të Kur'anit. Edhe pastaj sa do kudo nuk është, nuk e arrin pa u konsultu edhe me hoxhallar. Atë qëllimin kryesor nuk e arrin as me këto. Mirë, po sado kudo ka një farë njohëri njeriu, e merr vesh, ka vjen deri te një kuptim i caktuar. E hadithet të cilat flasin për çka e kem temën, hadithin e parë transmetojmë Buhariu nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thonë, mëthëllu l'mu'mini, ledhi jakra u l'Kur'ane kel utrujje, ta amuha tajibun, o rejhuha tajib. Shambulli besimtarit, i cili lezon Kur'an, është sikur se el utrujje, është një pëm, tëra nuk e di, hinë të familja e limonit, portokalit, këtyre pëmve, të ky grup familje, të ky grup i pëmbë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shijen e ka të bukur, edhe aromatika është, edhe erë të bukur ka. Edhe shije, edhe erë, të dy janë. Jam bëllësht, por edhe erë ka. Vëlledhi la jakra ul Kur'an, vëja amelu bi, a i cili nuk e lexo Kur'anin, po qëre e qëfar fjale, por punon me ta, këtëm rëti, të amuha tajibun, wala rihaf leha. Orë si kurse hurmja. Shien e ka të ambël, por nuk ka erë, nuk ka erë. A ki pa hurmja, a ka erë, a ka aromë? Nuk ka. A shien e ka, shien shumë të bukur e ka. Shumë e shishme është. E kjo i përngjon ati besimtari cili punon me Kur'an, por nuk e lezion Kur'anin. Nërsa i pari, e lo trugje, halama mirë.
edhe shije të ëmbël, edhe aromë. E ajë qka? Edhe e lexon, edhe punon me Kur'an. Dësa runa Zot, wa methelul fajiri, e ka transmitim në verzion, wa methelul munafiki. Buhariu, 3-4 vende, e ka regjistru këtë hadith në sahihun e ti, në 3-4 kapituj. Se di a 3 ose 4. E në do një vend e qun el fajir, do një vend, munafik, munafiku. El fajir, ajë cili rebelot, karshi urdrave të Allah subhanahu wa ta'ala. El ledhi jakraul, u el munafiku ledhi jakraul Kur'an, keme thelil rejhane, rejhoha tajbon, o taamuha mur. Këj munafiku, cili lezon Kur'an, munafik po lezon Kur'an, sa për mu pas, si su e faqe, është si kërë rejhane, një tjetër pëmë të ashe ka marrë për e kësa, apëshe, sa njohë si mirë pëmë dhe. Allahu Ekber. Ose kur fletë për deve, ose thojnë nga është Allah, si me konë më rritë me deve. Ose për bujtësi, si me konë të gjithë me punu bujtësi. Allahu Ekber. Qyrka, a e patëm ato hadithe, a i fundit i cili del, prej zjarëmit gjehnemit, që e lanë me ujtë jetës. Elma u në haja ujë jetës, ja pjetë. Dhe të a keni pa ato pëm, të cilat e rriten në Nejd, në pjesën juglindore të Saudi sotme. Është e gjelbërt, e cilë është e kryme ka djeli, ndërsa ka hija, është e barë. Kuja e së lasi me konë me punuti me këto që i shpeti për shkrujnë. Që edhe këtu, rejhane, munafiku, faqir, lezon Kur'an është munafik. Qëka është rejhane, një loj pëme, e cila e ka erën e mirë, mirë po shien e ehtë. Ehtë është. Kur të shtin gojë, mashtroj, jera mashtroj, kur të shtin gojë, e gjumë prej goje, së mundësh me përbi ato, e jek prej goje, po që mashtroj me këtë ehtë mirë. Për mrana, zift e koka, për jashtë ehtë mirë, për mrana krejtë ehtë, helë. Ndërsa i munafik ose fajir, e ledhi la ja kreu lë Kur'an, i cilë nuk lezën Kur'an, ke me thelil hanvale, ta amuha murrum, o la rejha leha. Si kur hanvale, një tjetër për, as erë nuk ka, as shije nuk ka. Hiç nuk ka arom, për edhe ithë tështë. Helë. Pra kështu i ka përshkru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ata njerëzit të cilët lexojnë Kur'an, jonë besimtar edhe munafikt. Pra, dy persona e ki me lexim të Kur'anit edhe mos lexim edhe katër kombinime, smurët me dalje pesta. Besimtari lexon, besimtari nuk lexon. Munafiku lexon, munafiku nuk lexon. S'ka kombinim të pestë. Shumë mutacione, jo, katra. Edhe për të katërtit, për me sharu ma mirë, për me edho një figurë ma të qartë, një fotografi ma të pastër, pikrason me për. Hadithi tjetër, thot i dërguar e sallallahu alaihi wasallam, tu vetëm po lexojmë disa hadithe për vlerën e leximit të Kur'anit. Halas kanë artë të shefati. Thot, i dërguar e a.s. Buhariu gjithashtu transmeton, la hased e illa aleth netej, regjullun atahu Allahu l'kitabe ve kame bihi ana e lej, o regjullun atahu Allahu malen, fe uve jetë saddaku bihi ana e lejli ve ana e nehar. Vetëm në dy raste, për dy persona lejohet gjelozia. Njeri të cilit Allahu i ka dhonë dituri për Kur'an, pra edin librin, edin Kur'anin, edhe punon me ato. Ata Allah në kitab, ja ka dhonë Allah librin, ja ka dhonë Kur'anin, edhe qka ka bu? Va kame bihi. Kame, po e ngritë në kam. Qka do të qysh ngritë Kur'anin kam?
ullun është, e po e ngritë konë, po e bënë të qëndrushëm, po e bënë stabil. E punon. Çka ka thonë Aisha për pejgamberin sa selam? Para me ndo Kurani cili po jetë, që kërë ka qenë pejgamberin sa selam. Krejt, dhe të e matë imta, e ka praktiku, ta më punaj, pejgamber, zotin, aji, ati ju është shpo. Allah me këbër. Këto e gjelezu njeri ju, në qëfar forme, bëndohë Allah, po e gjelezoj ato. Bënëm edhe mu si kurat. Edhe i dyti, Allah i ka dhunë pasuri edhe shpenzon në rrugë të Allahut ditën e natën. Edhe ai punon me Kur'an ditën e natën, e ky shpenzon jep në rrugë të Allahut ditën e natën. O Allah, bënu më edhe mu të pasur që edhe unë të jepi. Jo për vete me pas, por për me dhunë. Për këtë, në këto dy, vetëm në këto dy raste, lejohet xhelozia jashtë këtyre dyjave, është një mëkat shumë i rrezikshëm. Një vepër e zemrës, një smundje vërtet, një smundje vepër, po vepër e keqe shëmtuar, një smundje zemrës, cila shkatron njeriu edhe shoqërinë shkatron nëse përhapet, për moza më të mëdha. Çka po tut nëse bagi është përhap në këtë vend, në këtë kohë. Mëkati i parë në qiell është xhelozia, hasedi. Mëkati i parë në tokë është hasedi. Në qiell iblisi e ka xhelozu Ademin alayhiselam. Para mendo ku e ka pru hasedi iblisin, xhehenem. La ilaha illallah. Sa rrezikshëm. Verbrohen sytë njeriu prej hasedit, prej xhelozisë, nuk mundet me kontrollu veten. Rjedhimisht nuk është i vedishëm se çka po punon. Është i vedishëm në realitet, por sa rrezik është për veten e tij. E në tokë Kabili e ka myt Habilin, vllahën e vet, prej xhelozisë. I mirë unë çka kom bëu? Vrasja e pas, ma di ku me, çka me bëu me xhenozën? A qashëm, aqëm i pa aftë, sigur kjo, sora, s'po di, Allah e ka dërgu sorën, ka vdek në sora tjera, po kropojnë për me shtinë dhe. Dhe prej kabilë, pasaj ka metë që të vdekurit, me i varos nërdhe. A për sheku vjenë hasedi? Për është repsisht është indalum. Repsisht indalum, a bo në mëkatë. Jo, ti vetën e mërë qofë. Ti vetën e mërë qofë. Mu shmi bo dhe damatina, mirë po, nuk është ai, nuk mundet me arrit me xhelozinë vet, mundet me bo intriga, mundet me shkaktu dëm fizik, ndoshta dhe material, mirë po, dëmin më të madh ja shkakton vetes e tij. Se ka idenë që ka i bon vetes, zili qari, me zilin e ti, me hasedin e ti. Pra, në këto dy raste, lejohet hasedin. Cilat ishën ato dy raste, ai cili e din Kur'anin, edhe punon me Kur'an ditë e natë, edhe vetë punon edhe i mëson tjertë. Edhe i dyti, Allah i ka dhonë pasuri, edhe shpërndon në rrugë të Allah ditë e natë atë pasuri. Ka hadithet shumë ta, kjo ishte më përgjithësi për Kur'an, po ka hadithet cilat na tregoj për vlerën e sureve të caktuarë. Mirë po, jo aqëso është përhap. Ka qeni ndukët prej edba tabinëve, Nuh ibn Ebu Merjem. Kë ka marë, ka hi për gjdo sure, ka qpif hadithë. Ka thonë pejgamberi, së në kush lexon Fatihën e ka këtë shpërblim. Për Fatiha ka hadithë. Kush lecon Bakare ka këtë shpërblim, Ali Imran, për krejtë surët, me ra, që ka përbën kështu? A, unë e një punë shumë të mire këmë bu. Se për rënë për pejgamberin e selam, po që shë, se njerëzit balon lecimin e Koranit, duhet me inëzit.
Me nëzit me lezu Kur'an. Edhe për gjithdo sure, i vedishëm përra, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, duke ditë se s'ka thonë. Por, për disa sure ka vlera, edhe për disa ajetet të caktuara, e tash nuk do të ndalimi të ato, se nuk është edhe tema e ligjëratës. Nga Abdullahi radhiallahu anhu, kur ceket Abdullah, vetëm Abdullah, atë aludohet te Abdullah ibn Mesudi radhiallahu anhu. Ka thonë se i dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thonë, se është po kalim pra të ndërmetësimi. U mjaftu me këto dy hadithe, ka shumë hadithe tjera, përgjithsi për vlerën e Kur'anit, por ka edhe hadithe për sure dhe për ajete të caktuar. Vetëm aty kursin të cekun. Men qara'a Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum dubra kulli salatin maktubatin la yamna'uhu min al-janna illa al-maut. Kush lexon pas çdo farzi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Ra ayatul kursi. Nuk e pengon, nuk e ndal prej xhenetit vetëm se vdekja. Pra gjitha e ki përfundu, vetëm të kam jetë me vdekje dhe me një xhenet. Ose e dini atë hadithin tjetër, ku e ka caktu i dërguari alayhi salatu wasalam Ebu Hurajra, roje të sadakatul fitrit, gjanë ushqimore, pra mënyrë indirekte, edhe ky hadith tregon se sadakatul fitr jepet në gjanë ushqimore, jo në të holla. Ato çka ka pas në depo edhe roje Ebu Hurajra, 3 herë 3 net radhazi ka ardhur iblis në formë njeriut, shejtani, edhe në fund lëshëm i ka thonë se po të mësoj diçka, kur të bjen me fjetë, lexoje Ajetul Kursi, se shejtani nuk mundet kur gjë me dëmtu, me të bëu dëm. I ka tregu pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i cili ka paralajmëru çdo herë, që ruju të ka mashtru, rëndësan është nesër apet ka me ardhë, se ka thonë aman shumë se nuk vi. Për herë dytë, për trijat, i ka paralajmëru. Edhe për natën e tretë, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pra kur të nesër mën, edhe pse është gënjeshtar, e ka fol o sadaka. E ka fol vërtetën. Se me të vërtetë Ajetul Kursia të mbron, nuk ka mundësi me të afru kur në para gjumit e lexon Ajetul Kursi. E surel Kef, surel Fatiha, Bakara, Ali Imran, do të shojmë pak ma vonë për shefat dërmetësimin e tyre. Sure Taha, El Mulk, Sejtë e kështu me radhë, Kullu Vallahu Felek Nas, edhe sure tjera të caktuara. Por tash do t'i shohim se për ndërmetësimin hadithet të cilat kanë ardhë, disa prej tyre. Abdullah ibn Mes'udi thot se i dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thon, El Kur'anu shafiun mushaffaun, mushaffaun, wa mahilun musaddakun, men gjalehu imamehu, ose imamehu, qadehu ila al-jannah, u men gjalehu khalfe dhahrihi, sakahu ilen nahar. Allahu Akbar. Imam Ahmedi, në Musnedit i transmeton, Sheikh Albani thot hadithi është sahih. Po thot i dërguari, alayhi salatu wasalam, Kur'ani është ndërmjetësus, mushaffaun, mushaffaun, ndërmjetësusi, ndërmjetësimi cilit pranohet. Mushaffaun, ndërmjetësusi, Shafi ndërmjetësues. Mushaffaun, ati të cilit ndërmjetësimi i pranohet. Pa dyshim se pranohet. U mahilun musaddakun. Tash kjo, këto i spjegon vazhdim hadithit. Kush e bon, men gjalehu, pra Kur'anin tash, imamehu, imam, i cili ecë për para, ose imamehu, para vetës, nisoj, imam, para vetës, se dhe imamit e për para. Do të udhëheq në gjennet, do të shpije në gjennet. Ndërsa, u menjë ale u khalfe dhahri, kush e qëtë pra pa shpinës, do të tërhjek, do t'i gra, sakahu, do t'i gra. Kadehu, sakahu, apo shë? Bukfalisht në gjuhë e kanë ku mi gra. Saik, kaid, kuptim të njëtë, shoferi. Mirë po kjo, men grej. Atë kuptimin, në zjarë të gjenimit të ruë në Allah. E qëka të dhëtë kjo edhe,
وماحل مصدق نزيتون من زيتم فيال ما دشمو كندرتية شوش درميسوس برانو درميسيمي برا نسى إلزون إذا بنون متى كومن درميسو برتو نسى نوك بنون متى نفرتيت سكبونو كومن درميسو ما دشمو كندرتية Ash kjo imame hu, ose imame hu, ku shepon me ecë për para, pra para te e dhe ngre, pra e ti ecë pas Kuranit, qka do të thot pas Kuranit me ecë? Me punu. Edhe të qënë drejt, i që mos të veqet masina, drejt në gjenet qënë. Runa zot ja këthen shpinën, pra bdiko në kime ardhë. Por runa zot ku vjen në gjenet. Nga Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma thot se dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thon: "Es-siyam wal-Qur'an yashfi'an lil-'abd yawm al-qiyamah." Agjërimi dhe Kur'ani do të ndërmjetësojnë për robën ditën e Kiametit. Yaqulu siyamu do të thot agjërimi: "Ej Rabbi, o Zoti jam, mena'tuhu ta'ama wa shahawat binaha." Për shëfi e një fihi, e kom pengu prej ushqimit edhe prej mardhanjeve ditën. Pranoma ndërmjetësimin për te. Muja kullur Kur'an, thot Kur'ani pasaj, pas agjerimit. Me në atuhu në u me bilej, e kom pengu prej gjumit natën. Për shëfi e një fihi, më mundëso me ndërmjetësu për te. Qal do të thot se ju shefaan ndërmjetësoni edhe do të ndërmjetësoj. Albani gjithashtu thot ky hadith është sahih. Nga Abu Huraira radhiyallahu an i dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thon: "Yajiul Qur'an yawm al-qiyama", fe yaqul, do të vjen Kur'ani ditën e Kiametit edhe do të thot: "Ya Rabb, hallihi" فيلبس تاج الكرامه ستوليسه دو تي قيتت كورورا e nderit bekohet me kuror. Thumë yakul pasaj do thot ya rab zidhu, o Allah shtoja. Fayulbas hullat al kerame, do të veshet, do stoliset me tesha të bekimit, të fisnikris, të respektit. Njerën kokë, pasaj thotë Kurani, do thotë se vapi që i ka lexu. Shtoja halash për glimin, edhe teshat, jo vetëm kurora, por edhe teshat. Pasaj do thotë, ja rabbi rda anë, o Allah, o Zotë, bënu i knaqën me te, fe jërda anëhu, knaqën, jërda razi. Allah razi o Allah. A kjo përshëndetje e mirë është. Allah razi qoftë. Razi i kënaqur. Edhe Allah do tjetë i kënaqur me te. Fe ju kalë bastaj do t'i thutë ati i kre, warka wa të zadu bi kulli ajetin hasene. Ledzo edhe do të shtohet për gjdo ajet shpërblimi. Tirmidhiu e transmeton, Albani thot hasen është hadithi. Imam Ahmedi nga Ebu Borej, Abdullah ibn Borejde, e kjo nga baba i ti transmeton se i dërguari Ali Shallallahu Alaihi Wasallam ka thon: "Inna al-Qur'an yalqa sahibahu yawm al-qiyamah hatta yunshaku anhu qabruhu ka-rajuli ash-shahib fa yaqulu lah hal ta'rifuni?" Me të vërtet, Kur'ani do të takohet me pronarin e ti, sahib, pronarin e ti, shokun e ti. Ska të thot, a i cilë e ka ledzu edhe ka punu. Ditën e Kiametit do të takohet. Kur i hapët vori, edhe si një njeri do t'i del, si i zbeh, pra, si i sarit, ska të thot, ndryqon. Edhe e pyet, apo mnje? Do thot, ma arifuke, do thot, nuk të njo. Fe jakull do t'i thot, e në sahibuke el Kur'an,
ونم شو كيوت قرآني الذي أضمأتك في الحواجر وأسهرت ليلك يتسلي أضمأ أشت إيتي إسكايش مكور إيتت شم نيريو فلا ديتن تكون بو تيش إيتور من كلزو إذا ناتن تكون لون باجوم ديرن سفر صحة من كلزو وإن كل تاجر من وراء تجارته جدو تركتور أشت صد صد كور ديتن كاميتور فيالا أشت باس تركتيس ستي Pra edhe unë jam tregtia jote, edhe feju u tali mulke bi jemini, do të ipet pasuria mali në të djathtën, wal hulde bi shemali në të majtën pavdeksia për gjithmonë do të jetë. Wa juda ala rësi tajul vekar, ويكسى والداه خلتين دوت وندوست ن كوك ني كورور مادشتوره ال وقار كورنيريو است ممبوريه مكرنا كرناريز افريك ريسبكتد ا برندوتتي دوت يوفيشن stoli edhe fejakula do të thonë baba dhe nona këta shti këtë cilje ka është shoki Kur'anit pra ka ledzu Kur'an e kam su Kur'anit kuptot s'ka nevoj me përsëri se e pa më hadith e tjera edhe ka punu me Kur'an bima kusina hadhihi për çka në uveshëm të otesha neve për ju kallu të ju thot bi ahdhi waledi kuma el Kur'ane për marrën e Kur'anit të birit tuaj. Evladi ju e ka marrë Kur'anin, pra e ka mësu Kur'anin. Ka punu me Kur'an, tash edhe prind po shpërblehen. Edhe pastaj i thuhet atij, tash prap këtina, me prind veshën stolisën, pastaj prap kthehen te ky vet i cili ka lexu, ikra was'ad fi derejati al-janna wa qura fiha. Fahuwa fi sa'udi ma dama yaqra'u al-Kur'an. Tertile. Edhe i thuhet lexo se do të ngriten në shkallët e xhenetit derisa të përfundon leximin e Kur'anit. Ky ishte në përgjithësi për leximin të Kur'anit. Ndërsa për ndërmjetësim shafat të sureve transmeton Muslimi në Sahihun e tij nga Jubair ibn Nufayl thot sami'tu Nawas ibn Sam'an al-Kilabi yaqul e kam dëgju Sam'anin Nawas ibn Sam'an radhiyallahu anhu sahabe i madh i cili thoshte e kam dëgjuar të dërguarin Ali sallallahu alaihi wasallam i cili ka thënë ju utab al-Quran yawm al-qiyamah do të vihet me Kur'an ditën e Kiametit wa ahlihi alladhina kanu ya'maluna bih apo she edhe ata të cilët kanë punu me te, me Kur'an, jo vetëm thjesht me lexu, por të cilët kanë punu me te, i paraprin takdumuhu suret El Bakre wa Ali Imran, paraprin eci për para, El Bakre dhe Ali Imran. Pastaj po thot, ke enne huma gamametan, e u dhelletan, se u davan, su u davan, bejne huma shalk, wa aw ka annahuma khalqan min tayr sawaf e ka përdor fjalë Hafidh Nawawiu në kuptimin e këtyre fjalëve thotë sikurse diçka gamametan edhe fjalë tjera kanë kuptimin e njëjtë kur diçka të bën hije e kena pas hadithe ndërsa tona të kaluame që atëherë çka bëhet e zbret dielli në milen mbi kokat njerëzve. Atëherë ka nevojë njeriu për hije. Se vapi leximit Kur'anit i bën hije. I paraprin El Bakre dhe Ali Imran. Kështu i komenton, i sqaron, i sqegon
Këto fjalë Tirmidhiu rahimahullah. Pra se vapi leximit të Kur'an. Ju bën hije këtyne, edhe pastaj përfundon pejgamberi sa selam, tuhajani an sahibihima. Tuhajan an sahibihima. Sikur avokati kur jam e u dhu bida, jo me mendu se avokat tash mushty me Allah për me të mbroj. Mirë po, ndërmetsojmë për ty, të mbrojmë, flasim për ty, Bakare edhe Ali Imran. Ditën e gjykimit tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe plus ajo, edhe hijen e bojnë. Edhe hadithi i fundit, thot i dërguari sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam, nga Ebu Umame El Bahili, radhiyallahu an, e kam dëgjuar të dërguar nga Ali sallallahu alaihi wa sallam, i cili ka thon, i krau l'Quran, fe innehu jeti jevmin qiyame shefian li ashabih. Lexoni Kur'anin, sepse vjen ditën e kiametit si ndërmjetësus për shokët e ti, ata cilët e kanë lexuar dhe kanë punu. El Bakara wa suratu Ali Imran. Fe innehuma të etijani jo me në kijame, ka innehuma gama me ta. Pra kuptimi i nejtë si kurse, aj hadithi i ma pashëm, ju bën hije se vapi i ledzimit të Kur'anit, gjithësisht tash po e veçon edhe sura El Bakara edhe Ali Imran. To ishin ato hadithe të cilat nuk lënë kur farë dyshimi se me të vërtet Kur'ani në përgjithësi, por edhe El Bakara edhe Ali Imran ndërmjetësojnë li sahibihima. Ose, patëm tjetër në një dhjahat prej haditheve, fjallë të amon konkrete, ja amelu në bih, ata cilë kanë punu me te. Oshtë dro, oshtë frikë, se ata cilë të ledzojnë nuk punojnë me Kur'an. Runa Zot ata jo se jo cilë të ledzojnë për pare për tjetër kon, mos të presin se përfshirë në këto hadithe. To hadithe kërë put vlejnë. Mi afton, nuk ka nevojnë në të gjitha hadithet me u përmend fjale, me u cek, me atërhek vrej, me nënvizu ata të cilët punojnë me te. Mi afton një hadith 2 edhe pastaj e qëtë kuptimit e edhe të hadithet tjera. Qëllim është me lexu edhe me punu me Kur'an, le se përfiton në dynja, të ngritë Allahu, të bën me të respektu njerëzit, të bën të beku në tokë, por edhe ndërmjetësojnë për ty ditën e gjykimit. Wallahu ta'ala alem, e lusim Allahu subhanahu ta'ala, që me na bo prej atyre besimtarët të cilët janë ngusht të lidhën me Kur'anin, në praktik, lezim po se po, por edhe në praktik, me shpres që ta gëzojmë dërmjetësimin, shefatin e Kur'anit, tek Allahu subhanu wa ta'ala ditën e gjykimit, me shpres që për mes rahmetit Allahut, të bohemi banon të gjennetit firdevsi ala. Wallahu ta'ala alim, wa sallallahu ala nebina Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi ecmain, wa akhiru davana, en elhamdulillahi rabbil alamin.